Kryq Urna. Gjatën e 18 vjetëve, po, si ka dash me kanë mu bon dorsma, ne e ka fare fisi jun, ne kanë vdek bëll njerës, tunë. Më mërmendja dhe ka ju kanë vdek. Një ashtë ashtë. Për andaj, këtë këzim të mëllë që kena sonde, unë më ndoj të mbojmë një minut heshtje. Sekunda. I përjeqëm qoftë. Maj maranq, e maj limu, e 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 Për e 50 vjetën e në bine bari.